Allah e zërë të ndaruar, ne nëse bëjmë mëkatë dhe gjunahe, Allah subhanu wa ta'ala nuk e dëmtojmë. Por ne jena që dëmtojmë vetën tonë. Ne jena që dhe të randojmë vetën tonë. Ne jena atat të cilët dhe të shiojmë rezultatin e mëkatit dhe gjunahit. Të shojmë i të parë tonë, Allah e së të ndërshëm. Stërgjisha tonë, se si e kuptojshin kur bojshin mëkat. Amar bin Abdulaziz i shkruan letër dikujt dhe i thotë, ke kujdes, mos u mbashtro o filan, pse ta ka vërnuar Allahu dënimin. Shumë njerëz i bëjnë mëkate, shumë njerëz i bëjnë gjunahe, dhe arsetot o t'i shakon gabim apo i keq, Allahu ki zbrit dënim mbi mua. Do thotë Allahu ka rahmetin e madh, Allahu ka rahmetin e gjan, Allahu të lanë ti që ti të kthesh dhe të pendosh të Allahu subhanahu wa ta'ala, por kur të zbret dënimi Allahut, ti së në shputojsh. Thonë dysa njerëzit të urtë, mëkati, mëkat pas mëkati, kjo është dënim për ti. Mëkat që e bën mëkatin e parë, pastaj e bën mëkatin e ditë, pastaj tretin, do të kjo është rezultat i mëkat, kjo është dënim për ti që je duke bo gjunahe dhe mëkat, Allah i në rujtë. Nëse bën vepra të mira, pas asoj e bën një vepër të mirë, është rezultat shpërblim që Allahu ta ka mundsu të bësh vepra të mira. Thot Ibn Gjauziju, rahimuhullah, ndoshta në herë mëkatari, gjunaqari, e sheqime në trup është ishndosh, në pasuri ka bëllëk, e në ki me ndonë gjunahi që Allahun subhanu e talë nuk e ka dënu. Do të se mirë jam, a haronën se pa kujdesia e ti, ndaj urdhrave të Allahu dhe duke vazhduar në mëkat, ajo është dënim për atë. Ajo është dënim për atë. Kusë Fudejli ibn Iyadi, rahimullah, thot, une kur bëj mëkat, kur e hidhroj Allahun subhanahu wa ta'ala, e kuptoj në sjelljen e kafshës time dhe bashortës time. Do të thot, kur ka bëj mëkat, ai e ka kuptuar mëkatin në sjelljen e kafshës, gomari ti, kali ti, nuk e ka dëgju. Edhe në sjelljen e gruas time, atë ka qëllu në iherë, kur je këthi të shpia, gruja më rollët, vetlat, të naltë, atë ka qëllu në iherë. Kur ta shosh që gruja sotë të prit duke u busqeshur, me të mirë, ndale mbrenda ditës ti që ka ke bo. Ndale dhe kujto si tuj ku e në qenë. Ndale dhe kujto busqeshën tënde ku ja ke dhuru. Ndale dhe kujto dorën tënde ku ja ke dhuru. Ndalu kujto, si të shosh rezultat të bashortja jote, që ajo nuk është duket pritur me busqeshje, me përshëndetje të ngrohta, kujtoj e ndalë dhe kujto ku ke gabu. Këto të partë, këto e kanë diktu me një mëkat. Po, ne i thëmë Fudhejl ibn Iyadit, ti rralt kanë do që ke bo mëkat e ke vërrit, nësë për e vërrim ka cilonot e në ardhë.